Horoscopii chinez për ditën e hënë 21 tetor. Miu, planet tuaja po ndërlikohen. Kur u bë kaq e vështirë për të zgjidhur gjithçka? Thjeshtojeni jetën tuaj, veçanërisht nëse ndiheni të mbi ngarkuar. Nuk është e nevojshme të merreni me gjithçka vetë. Bualli, jeta juaj shoqërore po përparon shumë shpejt, por ju mund të jeni të mbi ngarkuar nga ngarkesa e madhe e të gjithave. Ose të proni, veçanërisht nëse puna po ndikon në nivelin tuaj të stresit. Tigri, mos e bind veten se duhet të jesh, ose mos bëj asgjë që nuk përputhet me atë që je në të vërtetë. Dijeni me besim se çfarë është në interesin tuaj më të mirë dhe cili është rezultati i presionit nga të tjerët. Lepuri, ju mund të merrni sigurinë që ju nevojitet, mund t'ju ndihmoj të ecni përpara me besim, përsëritni komplimentet afirmative që dëgjoni nga miqtë dhe familja. Shkruajini ato dhe lexojini shpesh. Dragoi është një nga ato ditët kur duhet të kujdesesh për të gjitha detyrat që askush tjetër nuk dëshiron t'i bëj, pra nga ato detyrat që s'të thot njeri faleminderit. Nëse tregoni ndonjë iniciativë, do të përfundoni duke u dukur si një yll. Pra, hyrni atje dhe thjesht përfundojini ato gjëra. Gjarpria, keni një konflikt të brendshëm. Ajo që koka juaj po ju thotë të bëni mund të jetë krejtësisht e ndryshme nga mesazhi që po merrni nga zemra juaj. Por dëgjojini të dyja. Ju mund ta gjeni një kompromis. Kali, si ditë hënë që është, puna, shkolla, familja, angazhimet sociale, ndoshta ju kanë turbulluar kokën. Sot të shkoje për kryer për të marrë një pushim. Lëreni orarin tuaj të hapur dhe refuzoni të bëni asgjë që nuk është kritike për misionin. Dhia, mos u dekurajoni nëse diçka duket se nuk po funksionon. Ka të ngjarë që koha të mos jetë duhura dhe do t'ju duhet të prisni derisa yjet të rreshtohen siç duhet. Për momentin, përqendroni në gjëra të tjera. Majmuni, mendja jote ka të qarta gjërat, por mund të jetë e vështirë për të ndërmarrë veprime. Mbani në mend një pasqyrë të saktë të qëllimit përfundimtar. Përqendroni në të, meditoni mbi të. Mos e lëshoni për asnjë sekond. Ju do të arrini atje ku dëshironi përfundimisht. Gjeli, detyrimet e punës mund t'ju pengojnë të lidheni me njerëz të dashur. Mos u shqetësoni. Gjërat do të lehtësohen së shpejti. Gjeni disa mënyra të vogla për të mbajtur kontakte. Dërgoni një mesazh ose përpiquni të takoheni për drekë. Qeni, mos prisni që të tjerët të ndihen ashtu siç ndiheni ju, ose të mendojnë atë që mendoni ju. Qoftë në punë apo në shtëpi, jini mendje hapur dhe dëgjoni mendime të ndryshme. Do të mësoni diçka nëse mund të shmangni të menduarit se keni të drejtë. Deri, përdoreni ndikimin tuaj për mirë. Miqt mbështeten tek ju për këshillat të sinqerta. Kur dikush dëshiron mendimin tuaj, mos keni frikë ta jepni atë sepse mendoni se mund të lëndojë ndjenjat e tyre. Ata do t'ju falenderojnë më vonë për këtë.